Mi mbroma. Sot ka ndodhur një rast unik. Vari ka hyrë në salën e kuvendit. Pasi kryesia përjashtoi 26 deputet, më pas konsultoi pamjet e 3 nga deputetët e Poltorës i fali për shkak se sishta nuk kishin bërë akte shkatrimtare në salën e kuvendit. Ishte për te kësajt, për te temi humorit, pamjet e sotme në kuvendin e Shqipërisë si avlen komentohen pasi pam sërish kthimin e akteve agresive dhe dunës në një salë ku relativisht kishte mbizotruar qetësia. Po ndërko, sheri ka vazhduar kësaj rate dhe përmes demokratëve në një trojesë të madhe për reformën zgjedhore. Aty ku Engeleta Libejaj është përpjasur drejt për drejt me Jorita Tabakun, deri dia lart së bashku nga ata që i qëndruan ana shtyrim bashës. Por sot përballë pasi Tabaku i është bashkuar grupit të Bardit dhe të Sali Berishës. Ndërkohë, sikur nuk ndodhte asgjë, Lulzi Basha ka shkuar të celebrohet në gjykat. Ka kërkuar atje aktin përfundimtar të zyrtarizimit të sekretar i Partisë Demokratike. Sikur në Selim Blu të mos ndodhte asgjë. Në fakt në Selim Blu kriza vazhdon. Dhe për këto të plasim sonte, sigla. Mi se vini në rrisori, edhe këtë tejnë do flasim për politikën shqiptare, për atë që ndodhin në kuvend, për atë që nuk ndodhin kuvend. Praktikisht në Shqipëri nuk ndodh asnjëherë asnjë. Bëhet vetëm zhurmë dhe ajo ndodhet sot në parlamentin e Shqipërisë. Aty ku deputetët e Foltores, të grupit Bardhi Berisha, fillimisht ju kundërvun qeverisë, e cila u detyrua të largohej bashkë me deputetët dhe në kushtet edhe njerësire totale filluan dhe goditjen e dhe shkeljen e karikeve. Në një protest përballë një kundërshtari që për ta nuk ekziston. Të ndjekim kronikën e gazetarëve ta. Seanca e kësaj tente e nisi me karige të përmbysura. Deputetët e opozitës ju përmbajtën para lajmërimeve të tyre se do të pamundsonin zhvillimin e seancës. Skenari ishte kaosi. Në orën 9 ata ishin në parlament, në fillim në një mbledhje të tyre për të vendosur se si do bllokonin seancën. Deputetët e udhëhequr prej Berishës dhe të Bardhit përmbysën karriget, bllokuan hyrjet për kolegët e mazhorancës, zun vendet e ministrave, po ashtu u amorën kartat e tyre të votimeve. Zyrtarisht seanca nuk u çel për mediat, por përmes zhurmës së krijuar nën kryetaria e kuvendit Ermonela Felaj, njoftoi shtyrjen e saj vetëm 20 minuta më pas. Ligjvënësit e mazhorancës u shpërndan pas urdhit të nën kryetares Felaj, por opozitarët u shfaqën mosbesues dhe i druheshin një rikthimit të tyre, duke u ngujuar në errësirë për rreth 6 orë. Pamjet i transmetuan vetë deputetët që thonë se këtë të njëjtë nisën qëndresën e tyre për t'i pamundsuar mazhorancës normalitetin në parlament. Një grup gangsterësh dhe jo parlamentarë. E gjitha kjo u kushtoi atyre për jashtimin e 23 deputetëve. Mes tyre dhe Berisha dhe Bardhi, shpotuan tre kolegë të tyre, dhurata Çupit, Omar Alizoti dhe Qani Gjathaj. Edhe 26 po të përjashtohen, t'jen të sigurt se ne nuk dorëzohemi, nuk të rriqem. Kjo është lëvizje. Ja, për ato ishin prova generale. Se çfarë do të mund të arrin për mes këti kaos i pritet të shihet, por opozitarët duan ngritjen e komisioneve hetimore dhe largimin e Engeleta Libejaj nga bashkëdrejtimi i Komisionit të Reformës Zgjedhore, dhe në vend të tij të vendosin Uerd Bylykbashin. Mënyrën se si e kërkoi ju e pat, se ka bëj shumë edhe kjo gjë, që mënyrën se si e kërkoi, duke zaptuar, duke mos pritur përgjigjen e mazhorancës, pra ishte një provokim, duke mos pritur përgjigjen e mazhorancës, duke zaptuar platformën e qeverisë, duke bërë atë akt të dënueshëm të zaptimit të pa marrë akoma përgjigjen, si mund të kërkoj konsensus një palë politike për një proces që themelin e saj ka konsensusin. Por dy grupet e bashkuara premtojnë se nuk do të ndalojnë dhe as do të respektojnë vendimin e përjashtimit, siç deklaroi në fund Gazmend Bardhi,
kur ai dhe të tjerët vendosën të linin salën, të bindur që socialistët nuk do të riktheheshin më në parlament për këtë tente. Seanca e ardhshme është më 30 tetor. E sigur të është që sa ko opozita nuk lejohet të përmbush misionin e vetë kushtetues, as majoranca nuk mund të vijoj normalisht punën në parlament. Gazbet Bardhi, i cili së bashku me Sali Berishën dhe 21 deputetë të tjerë të grupit të tyre të përzier, janë përjashtuar nga punimet e kuvendit për javën e ardhshme. Po javën e ardhshme nuk ka kuvend fare. Kjo për të treguar komedin që luhet në politikën shqiptare. Pra, të gjitha deputet do mungojnë në një seancë e cila nuk do mbahet kur. Dhe gjithsesi, situata e sotme në kuvend, por edhe në Komisionin e Reformës Zgjedhore, më pas edhe në Gjykatë, aty ku Basha dhe avokatët e tij shkuan të kërkojnë një farë mënyrë celebrimin zyrtar, marrën zyrtare të Frontit Partisë Demokratike, nuk e fshehin dot krizën e madhe në frontin opozitar dhe padyshim në partinë më të madhe të opozitës. Me mua këtu në studio është Edvin Kulluri, sekretar për marrëdhëniet me publikun i Partisë Demokratike, një zyrtare të kursuar nga Zoti Basha. Më mbrëmë bine. Faleminderit që vini sot. Në statur tjetër, kuptohet. Falenderoj Frok Çupin, Frok, më mbroma. Mbroma. Do doja me ty, Kulluri. Tre gjëra sot, nëse mund quhen ngjarje, po nuk ishin as ngjarje, sepse as ajo parlamentit nuk është në një risi, as ajo reformës zgjedhore, le të themi, nuk solli asgjë të re për sa i përket thelbit reformës, përveç se griceve midis dy deputetëve të opozitës, dhe padyshim, me thënë vërtetën, dhe ai akti që i Zotit Basha që shkon gjykatë dhe kërkon temi aktin e martesës, ndërkohë që nuk dihet kush është grua dhe kush është dhëndri, në të vërtetën e bën jo vetëm kaotike, po sarkastike situatën që në Partisë Demokratike. Realisht, kurse në Partia Demokratike nuk kuptoi gjithë temi deputetët e saj, struktura drejtuese, foltore, gjithë ato që pam dhe ato që nuk pam parlament, dhe ata deputetë që bashkë me Zotin Berisha mbyllin aty 6 orë, do bëjnë revolucion dhe fund parë ikin gjithë ajë në bukë. Ta fillojmë nga e treta? Nga buka? Jo, okay. Nga çështja e gjykatës. Partia Demokratike nuk ka ndryshuar qëndrim për sa i përket të drejtave të përfaqësimit të partisë. Pra, gjyqi në gjykatë do vazhdojë. Përpjekja ligjore për të njohur dhe për të regjistruar kuvendin e 18-torit dhe të fundit do vazhdojë, nuk ka kthim mbrapa. Do më thënë, Partia Demokratike është kjo që është. Si pas nesh dhe dejmë sot si pas gjykatës, paktën me registrimin e fundit të vitit 2021. Kështë që këtu besoj kjo që është e juridike që do të vazhdoj. Besoj nuk ka nevojë të bëjmë një koment, as pozitiv, as negativ, që është e juridike do vazhdojnë gjykatë dhe nuk ka tërheqje nga asë njëra palë. Ne do vazhdojmë të mbrojmë pikpamjen tonë se kuvendit i 2021 dhe i 18-torit dhe ky i fundit janë kuvendet të Partisë Demokratike. Pala tjetër mendon se është 11-tori i kuvendit Partisë Demokratike. Te vinte e dyta, që është e lidhur prapë me të parën, çështja e reformës zgjedhore. Parlamenti shqiptar nuk mund të vazhdojë të mbajë, po themi, këtë situatë ku gjykata një Partisë Demokratike zyrtare, siç donë ta quani ju, ndërsa Gazmend Bardhi me Sali Berishën nuk e njohin. Po besoj jeni okay me këtë. Për momentin sa vazhdon këtë. Mund të thënë Partia Demokratike se ata nuk kanë një subjekt. Edhe unë dakord jam. Dakord, po për konvencion, për thjesht për të treguar që jam dakord me këtë pikë. E dini shumë që kam qenë dakord gjithmonë. Se kam edhe gjithmonë Partia Demokratike kur dali nga Seli e Zoti Berisha, është gabim. Nuk janë, mund të jenë shumë burra të mirë, është pau ligjor, po është pau ligjor. Nuk janë. Fakt edhe bile kanë shumë isë deputetëve, kjo duhet thënë. Kjo është tjetër çështje, po nuk ka të bëjë me emërtimin Partisë Demokratike. Partia Demokratike është kjo këtu. Për sa kohë jemi në një regjim ligjor. Po të ishim në xhungël, mund të vëmë çaj më ashtu, ama mund të bëj sot Partia Demokratike, nuk e bëj dot. Një është Partia Demokratike. Që ta te kalojmë të. Në këtë kuptim, dhe të gjitha komisionet, përsa i përket edhe funksionet tjera, dhe mbi të gjitha në komisionet zgjedhore, që çështja më iminente, përfaqësuesi i Partisë Demokratike është Zoti Ali Bej si bashkëkryetari i komisionit. Tani, zonja Nikola duhet të mbajë qëndrim, edhe për çështjen e kryetarit grupit parlamentar, ose kryetaria e kuvendit e një gjykatën e Tiranës si institucion, ose pasaj parlamenti ka dalë mbi gjykatat. Edhe kjo histori duhet të mbarë. Kam vështypje që e kanë unë jo më kanë njohur, akoma nuk kam marrë vendim. Një sekond. Jo më larg se mbrëm në karrigën ku jeni ju, kam patur zonën Klotilda Bushka, që është kryetare e komisionit ligjeve. Ligje. Jeni dakord që është komisioni më i rëndësishëm që ka çdo parlament, që ka çdo parlament, po sidomos parlamenti i Shqipërisë. Dhe ajo e tha troç që
në bazë të ligjit dhe mënyrës si funksionon parlamenti, përsa e për këtë komisionit reformës të dojnë njën partit politike dhe jo numrat e grupeve deputetve. Po edhe në grupin në parlamentet. Pra, ajo mbrojtit tezën që duhet jetë alibeja. Vetëm tu ka e problem, vini, që bja bërë edhe zonjës Bushka mbrëm dhe nuk besoj që u përgjish si duhet. Numrat kanë vlerë, pra le temi fakti që sot i bashkë sot kanë 11 deputet, nëse të gaboj, ka vlerë, pasi bashkë me numrat e majorancës e përcon temi kuotën e majorancës e cilësuar për të kaluar reformën zgjedhore. Po, ne kemi qenë dëshmitar, ja ku kemi fotografinë, zonja Tabaku deri dje ishte pranë zotit Basha. Sot nuk është më të, është me Sali Berishën. Dhe çfarë ndodh nëse ikin sërish 3, 4, 5 deputet tjerë? Po qose kthehen disa tjerë ti? Okej, këtë nuk e di, po pra gjuna tonë atëherë. Atëherë diskutimi. Jo, është kjo diskutimi, se nëse del kjo hipoteza ime dhe zotit Bashë e mbeten 5 deputet, majorancës nuk i duhet më zotit Bashë. Tani, rrimë nuk është që i duhet si duhet më. Po nuk kalon dhëtë reformë, ka që i tesh është. Dakord, dakord. Pasaj për delfinët, problemi është që delfinëm është që është tjetër. Në kraun tjetër, nuk ka një subjekt politik, dhe kjo është telin problemet. Nëse Partia Socialiste sot do kishte përballë Partinë Demokratike dhe një parti tjetër, Partia e Themeluar, Partia e Zotit Berisha, ku ta diun se ç'a? Po. Partia Socialiste do të mbante një qendrim, mbas edhe ne do të njohim këtë subjekt tjetër dhe të ulemi tryez. Apo jo. Nuk kemi këto kushte. Problemi është që rithemelimi kërkon të drejtën ligjore të përfaqësimit të PD-s, ndërkohë që nuk e ka. Pra kërkon, sepse i gjithë problemi është obsesioni psikologjik i Zotit Berisha me siglën e PD-s, ne dim shumë mirë. Një. E dyta, fakti që lëvizin 5-6 10 deputet, se në fakt disa janë tërhequr prapë, pra ju e mbani më në shkuan 23 deputet e parë, në mbledhjen e dytë kanë qenë 24. Po, zotin pra, Zikmarker për shembull e kemi në Kanada sot në zonën e Nikola. Kanë firuar disa, sepse janë të paqartë dhe me sa diun një pjesë, me sa diun një pjesë do të kthehen në Partinë Demokratike ose në grupin parlamentar Partisë Demokratike. Por këtu ka një abuzim që bëhet pra, se tani e thonin cilësi tjetër për shkak staturës që keni. Pra ju thonë që do ketë deputet të tjerë që do ta braktisin në Partinë e Berishën? Por nuk kanë shkuar, shikoj ti. Apo janë nga ata që nuk kanë shkuar? Kanë shkuar, nuk kanë qenë me ju, por nuk kanë shkuar as me krahun tjetër. Duhet të kemi parasysh një gjë, është një gjë të mbash qendrime zyrtare, siç kanë mbajtur ata që janë përjashtuar, sepse janë përjashtuar për këtë arsye, kanë mbajtur qendrime të qarta ligjore në Kuvend dhe nuk e njohin ligjërisht PD-n, mbi se janë bërë pjesë e një partie tjetër, megjithëse nuk është regjistruar në gjykat. Pra ata që janë anëtar kryesie, tek rithemelimi nuk e kuptoj për shembull, pse duhet të marrin vendime në emër PD-s? Janë një parti tjetër. Nuk është kjo parti. Pra kemi dy parti sot, një PD të regjistruar në gjykat, në një të paregjistruar askund. Tani, nuk mund të jesh antar i dy kryesive, se ky është problemi këtyre që thon bënde viktime, viktimizohen, na kanë përjashtuar. Ti ke ikur vet. Nuk je më në kryesi këtu. Nuk je më në kryetari kësaj partie, nuk je më sekretar i përgjithshëm. Për shkakun, unë e kuptoj. Flamunoka, në çfarë cilësie takohet me Gazbardin? E një për sekretar i përgjithshëm, por ndërkohë është vet. Pra kjo është e gjitha qesharake. Këta, për mendimin tim, duhet bëjë një për kryetar grupi. Kryetar grupi kujt? E ka njohur gjithmonë. Të kujt? Partisë Demokratike. Të propozuar nga Luizin Basha, me që ishte sekretari i përgjithshëm i partisë. Jo, jo, zonin Bardhi. E, tash të lutem. Ta themi Bardhi, nga ka dalë deputet. Edhe sa, nga ka dalë deputet. Po gjithmonë nga PD-ja kanë. A pra, po ky është problemi. Tani problemi është tu që Berisha e ka thonë dhe gjithë tjerët e kanë thënë që ne e njohim Bardhin si kryetar. Po nuk njohim Basha. Po nuk e njohim si sekretar përgjithshëm. Domethënë njohin këtë do të qemi Sali Berisha, por kjo është gjithë çështja. Pra gjithë. Po këtu këtu është problemi që secili po prandaj nuk ke të kjo gjë. Secili bën shefin e tij, njëri bën sikur është kryetar, tjetri bën sikur është sekretar. Po më po, po në momentin që institucionet janë ky shtet. Këtu ne jetojmë në shtet, nuk e thash kod, jo në xhungël. Këtu gjykata ka valencën kryesore për caktimin e marrëdhënieve midis palëve. Ne nuk jetojmë në një shoqëri natyrore. Kemi dalë me hujë dhe me shpatë, atëherë mua jam kreu tribus. Kjo nuk është tribu, është parti politike regjistruar në gjykat. Nëse ata e fitojnë në gjykat me vendim të drejtën e përfaqësimit të Partisë Demokratike, le të shkojnë si Parti Demokratike në parlament. Unë i para do i jap dorën. Nuk është kështu. Kullori, unë kam një pyetje. E di ku qëndron kontradikta që unë shikoj edhe froku ndjesë mund po mund ndryshë. Eh? Për shembull, unë kam bërë zotit Ali Beja, në fakt, pasi ai pasi temi u fitua gjyqi nga krau që sot e kontrollon Partinë Demokratike. Që pse nuk e merr Selin e Partisë Demokratike? Cila është arsyeja pse Partia Demokratike sot, e cila ka ligjërisht një seli të rrëmbyrë, jeni dakord me, po nga pamje ligjore është një seli e rrëmbyrë. Nga pamje ligjore. Pse nuk shkon dhe kërkon Selin të cilën ja kanë marrë me dhunë? Se në këto momente është e marrë me dhunë. Së pari,
ka filluar një komunikim zyrtari joni me institucionet përkatëse për selit në degën, se problemi i madh është ushtrimi i aktivitetit i Partisë Demokratike në gjitha degët e Shqipërisë. Ku është njëta situata apo? Jo, në disa. Në pjesën e madhe nuk janë marrë selit nga arritja themelimi, nuk janë dorëzuar. Pjesa më e madhe janë disa seli që janë marrë, janë dorëzuar vet, nuk varet se ka qenë një situatë shumë kaotike. Por s'pari duhet të jemi të qartë një gjë. Edhe unë nuk jam dakord për momentin që të ushqejmë me prallat e shitjes të pushteti, Bashar Rama, ju e kupton, duhet kuptojmë një gjë. Sali Berisha... Si, nëse ti kërkosh shpinën tënde? Ja, një sekundë, dakord, dakord. Që se ju do një spektakl tjetër si 8 janarit, jo, kur them jo tjetër. Për ata që kërkojnë me insistim. Spektaklin e 8 janarit, i dashur të vinë, një sekundë. Nuk e kërkoj asnjëri përveç se ata që u përplasën. Ata brenda dhe ata jashtë. Dakord, pra. Ti jemi dakord me këtë pjesë? Tani, këtu, nëse do të shkojmë sot, te ky skenar do kërkohet një 8 janar i dytë të ndodhi, sepse Sali Berisha e di shpinën e vet. Sali Berisha dhe 20 janar e dinë kryeministrin shpinën e vet. Ndërkohë që po të ishte treguar i mençur si Pozano. Pak minuta më parë tha që nuk kemi shoqëri natyrore. Kemi rregulla dhe ligje. Po shumë mirë. Këtë në fakt do ta zgjidhë shteti, jo ne. Si ta zgjidhë shteti? Pa e kërkuar ti? Po ku di ti që s'do kërkohet? Nuk e di më, këtë vetë pyetë se keni kërkuar apo jo. Kjo është pyetja ime. Që pastaj ta kuptojmë ku është përgjegjësia, është ju apo ke shteti? Patjetër që do kërkohet. Patjetër që do kërkohet. Dhe të shkojmë pyetjes parë se lam dhe frokun pa folur. Ajo që ka ndodhur sot parlament është vjushmëri e mosdaljes nga labirinti ku ka hyrë pjesa më e madhe e opozitës. Pra, të gjitha ato skena i kemi parë një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë herë. Nëse do mendimin tim, dhe unë kam thënë, e vetëm në mënyrë që Partia Demokratike zyrtare, siç doni ju ta quani, ka vetëm një mënyrë të prodhoj politikë. Për efektet që ta sjellë. Ne duhet të prodhojmë politikë. Unë vazhdoj të mendoj që Partia Demokratike është në rregull për rregull që drejton sot. Kaq. Ktu ka një problem. Kjo nuk është politikë. Kjo nuk prodhon politikë. Politikë do thotë që ti të merresh me çështjet. Ne jemi në përfundim të një platforme politike të qartë, të përcaktuar. Besoj për pak javë do të fillojnë aktivitetet substanciale të Partisë Demokratike. Çfarë përfaqëson Partia Demokratike? Cila shtresa kërkon të përfaqësojë Partia Demokratike dhe çfarë agjende politike do të çojmë përpara këto 2 vjet dhe mbi të gjitha që do përcaktojnë vijën e qartë për fushatën elektorale të garës së vitit 2025. Për plasat tavolinave, të rish pa drita me gaz bardhë mbyllur në sallë, nuk janë akte politike. Mund të jenë romantike nga një pikpamje e politikës, por nuk janë thelbi i politikës të Partisë Demokratike. Thelbi PD-s duhet jenë përfaqësimi i shtresës mesme, që sot është një krizë madhe. Thelbi i PD-s është çështja prona që e kam thënë me kaq vite në të dy kuvendet e Partisë Demokratike. Thelbi është një reformë kushtetuese për të zhbërë Republikën kryeministrore që ka bërë Berisha me Rama. Thelbi është absolutisht listat e hapura për të kthyer sovranitetin qytetarëve që nuk votojnë më deputetët e tyre, votojnë deputetët e tre kryetarëve të partive apo katër bashkë me lirëmetën. Thelbi është një ekonomi prodhuese, jo ekonomi shërbimesh vetëm prej turizmit dhe fast food-eve. Thelbi është të largojmë ekonominë nga paraqitjet, është një problem shumë i madh sot në Shqipëri dhe me gjitha thelbi është në këtë situatë ndërkombëtare shumë të ngarkuar. Ku ne jemi të implikuar drejtë drejtë në Kosovën, duhet të shkojë urgjentisht një strategji e re e sigurisë kombëtare që nuk është prekur me dorë nga viti 2013 dhe bashkë kemi qenë me kryeministin në të emision, kur kemi thënë që me atë që ndodhi me iranianët, ne kemi nevojë urgjente për të ripar funksionimin e të gjitha institucioneve të sigurisë kombëtare. Dhe çështje të tjera, si familja. Po, frok, ndjesë të lam duke pritur. Po dëgjova fjalë të mençura. Për PD-n. Për PD-n. Për PD-n. Po s'kuptoj. Po se po, a jemi për PD-n, dhe unë i PD-s jam. Po për atë punë gjithë PD-s jemi, po problemi është ku është PD-ja. Shiko, e ju respektoj gjitha gjërat që u thanë vërtet, se bëra humor, po nuk... Kjo është pika fundore e PD-s. Ose e hallit që ka PD. I duhet shkuar fenomenit në rënjtë veta. E i duhet gjetur shkaqet, dhe shkaqet në hapur. Partia Demokratike është një parti, praktik, kjo është Partia Demokratike. Dhe ju bët një pyetje dhe kulluri e foli këtë gjë, që herë bëhen 22, herë bëhen 25, herë bëhen 16 në anën tjetër. Dhe shpesh herë lulli gëzohet se mbeti i bën 11, ose i bën 16. Të gjitha këto janë të pasigurta. Të gjitha këto janë fluide. Pse? Sepse e gjitha e lëvizje bëhet për arsye politike të caktuara, për arsye interesesh.
prej vetë vetës, prej në lëkurës të tyre, ata indjenë se një gjë pëndodhë. Dhe pëndodhë që në base fiton në gjë Berisha. Dhe pëndodhë që më mirë jemi me atë se sa jemi me tjetrin. Dhe pëndodhë që Luli s'po e ka mirë me njerin ose s'po e ka mirë me tjetrin. Që do thotë më thelë pëstaj, është fakti që Partia Demokratike është parti voluntariste, nuk është parti ligjore, nuk është parti shtetë formuse, nuk është parti e principeve, nuk është parti e parimeve. Ajo është ndërtuar mbi vullnetin e një personi. Dhe përderisa një person, ndodhë si në marrëdhënie dy çifte, përderisa një person ka vullnetin e tij gjithmonë, pse të mos e ketë dhe dikush, pse të mos e ketë bardhi një vullnetin e tij, pse të mos e ketë dikush tjetër kjo braka, si quhet kjo vajzë. Tabaku. Atëhere, se cili ka një vullnet, edhe këtë vullnet do të bëjt dominant. Pastaj ka një... Vedim një për ta vazhdoj, se është shumë interesant në këtë gjithë. Unë kam fri që kështu pose edhe Basha. Janë të një familje... I cili premtoj që ta hap të partinë në muret. Janë të një familje... Me rikëthimin e ti të... Janë të një familje. Shirishtar, por... Nuk shikoj që këndo. Shë lavajë madha dhe jo, duhet një lavajë... Janë 30 vjetë, dominancë të një brutali, të një njëri që ka sunduar jashtë ligjit, që ka sunduar me ekipe jashtë normave, jashtë ligjeve, me familjen, me miqtë e familjes, etyre, etyre. Tani, këta nuk kanë familje që dominojnë, edhe këta kanë familjet e tyre. Në fundë-fundit është instikt. Ta kanë shkuar të instikti. Kanë shkuar të instikti dhe veprojnë në bastë ati instikti. Instikti ishtë një, për shëmbull, unë nuk mund të apreashtoj faktin që instikti i ka quar në drejt një ideje ose një interesi që tani po bëhet rrëmuje madhe. Tani Palestina me Izraelin do të shkaktojnë trauma. Dhe në trauma fiton Berisha. Ne shkojmë të Berisha. Pas një jave i ke tjetër gjë. Pas një jave i ke në një front tjetër. Këta asë njeri prej... Shme e tjeshtë e ka që po. E këta prej asë gjëje mund të këthejnë në gjën që isha sepse ata nuk e kuptojnë, nuk e perceptojnë do të se nuk janë politikanë. Këtë pjesa me madhe ose po themë se të gjithë njerëzit në PD që i ka sot janë laikë, nuk kanë fe demokratike, nuk kanë lidhje me idejnë e partisë demokratike, nuk kanë lidhje politike. Gjithë njerëzit i manin si politikanë, por në fakt ata shikojnë mbushin për mbushin intereset e tyre, për mbushin rëmujin e tyre, etjere, etjere. Por në fundit, i thonë publiku, duke se kjo është një sjelje, përgjësisht një sjelje njerëzit të dëshpruar. Njerëzit të dëshpruar ka gjithë bota. Shko në Paris, shko në Pragë, shko në ku të duash, njerëz të dëshpruar për gjatë gjithë natës në gjyën me boj makinat, në gjyën me boj hekurudhat, në gjyën me boj trenat. Po ata nuk janë politikanë? Si janë politikanë. Ata shkarkojnë, shiko, ata shkarkojnë pasionet e tyre, shkarkojnë mërzitin e tyre, dhe nesëm në mëngjes, dalin dhe pi një birë, ose e ku të dihun. Nërsa këtu është ndruar, është ndruar e... Në fakt kjo gjë ndodhë dhe sot, ndodhë që dërë 5 shorë aty bronda e revolucion, në pasaj shkullë në ngërdarë. Po pra, ne arrujmë në gjë shumë të nësishme, frok. Sila? Êshtë 14 majet. A keni gjuar ju që foltoria të mbaj në një përgjësi për 14 majet? E ka njësë analizë. Ku? To doktore që e ka njësë analizë. Po s'ka masë një analizë, nuk ka asë një debat. Po s'ka për të pasë kullur e këtë drejt, nuk ka për pasë rrasë gjithë. Gjusë ma e kryesi, shërit e me limit. Kjo e tëra mbahet në falë, e tëra mbahet një iluzion. Partia Demokratike ka qenë ndërtuar dhe është ndërtuar një iluzion. Edhe ne imi iluziv. Se imi iluziv? Ne themi Partia Demokratike, opozitari, antikomunista. S'ka asë një të vërtet në të që të themun tani. Asë një të vërtet. Asë antikomunista është, asë pro-demokratike është, asë pro-humanës është, aja është një parti, një grumbull njerëzish të dëshpëruar qysh prej filimit. Po pse po flasë për qështje? Më falë ta që... Qysh prej filimit është një soj si me trenat në për Europë. Të dëshpëruar, ju e mbani mendë shumë mirë, me nduam se bëm një, ose se përbëm një gjë institucionale, undërtua ashtu, undërtua si institucionale, filloj si institucionale, sot praktikisht, dëshmohet se, sigurisht është shumë e agravuar, por ajo është një parti e cila nuk e shërben shtetin. Partit duhen për shërbyrë shtetin. Shoqëris, në fakt, shteti është shoqëria, ne jemi shoqëri shtetërore. Nuk jemi më shoqëria naturale,
as para Hammurabit nuk jemi. Jemi shoqëria. Vendi tonë, ta them. Jemi shoqëri shtetërore dhe është sukses shumë i madh që ti jesh shoqëri shtetërore në në këtë diktaturë. Çfarë thotë kulur? Këtu e para punës do të kemi parasysh kjo është lidhur edhe me 14 majin. Që ti jemi korrekt me tezat. Shiko, do të them diçka personale sot, nuk e tham herën e parë këto e për të sqaruar kthimin. Një nga arsyet pse jam kthyer është për tu përballur në zgjedhje. Unë personalisht nuk kam asnjë problem të them që do hyj në zgjedhje si Edin Kulluri për të marrë këtë rezultat. 90% që janë aty. E ke spit fort. Edhe një. Me një person që nuk futet fare në zgjedhje. Jo, jo. Në zgjedhje do hyjmë, ja, pa diskutim fare. Dhe ne kemi thënë deri në 30 mars do identifikojmë dhe kandidat për deputet. Nuk diskutohet. U hyjën vend 2019 nuk është hyrë. Dhe që ka qenë gabim shumë i rëndë. Dhe ata që kanë kritikuar Bashën për bojkotin, kjo është më e bukur sot, kërkonin sot bojkot. Prapë, kjo është çmendori, kjo është marrëzi. Domethënë të dalësh në 1 dhjetor, të thuash të largohet Lulzim Basha pse bojkotoi zgjedhjet, në fakt i bojkotoi Bashë me këta. Dhe të dalësh sot, të thuash do bojkotojmë prapë zgjedhjet, kjo është marrëzi. Domethënë këtu ka arritur në kushtet e marrëzisë. E dyta, ka një marrëzi tjetër. Nëse ti në datën 1 dhjetor kërkove largimin e Lulzim Bashës për shkak të katër palë humbjeve zgjedhjeve që i kemi thënë gjithmonë se janë aty, fakt. Pse kanë qepur gojën mbas 14 maj të gjithë? Pse nuk është se ke humbur në 14 maj, ke thyer Turin, ke thyer Brinjët, ke marrë vetëm 6 bashki. Një nga cilët ta ka marrë Omonia, se ke marrë Tinkat. Edhe ajo është e Micotajsit, nuk është e Sali Berishës. Në fakt. Pra, ç'a ndodh këtu? Këtu ndodh që ti po thua, unë duhet largoj Lul Bashën nga kryeta partie për 1 2 3 gjëra që janë bërë keq, megjithëse ta kanë qenë pjesë e çdo vendimi, pjesë e çdo rezultati zgjedhor, se po njëti grup parlamentarësh. Dhe ndërkohë performojnë shumë keq se Lulzim Basha. Dhe nuk merren si përgjigje. Kjo është problemi që ka themelimi frok. Dhe ky është ky tension. Shpjegohet vetëm kështu. Tani un kam një pyetje. A do ketë këll që Gazbardi dalë zgjedhjet e ardhshme? Gazbardi do dalë në zgjedhjet e ardhshme nëse ku do dalë? A më bëri një pyetje? Nuk kam shumë shkurt. E kam dhe retorikë. Ku do dalë? Del si gjithë të tjerë, do dalë nëse ka entuziazmin e një ngjarje politike diku. Ti interesi që i konvenon atij. Ndryshe do të shkoj tek Gazbardi do dalë në zgjedhje, po nuk do dalë nuk do dalë në zgjedhje Kulluri me një parti ku kryetari i vetë tretë shpirti i thotë sipas Bardit që kapim 5 6 7 mandate dhe të vazhdojmë kulloj. Kush kush thotë? Bardi. Në këtë emision. Ne, unë citova Bardin. Dakor, mirë. Ose di çka ka. Por nga ana tjetër ta tash edhe ty që zoti Basha kur dele thot, e është hera e fundit që ne smarrim pjesën në zgjedhje. Tash e kupton domethënë nuk i pa dakord edhe një. Duke dashur ta ruaj dosën seriozitetit. Dakord, po dakord. Puna është nuk e di atë marrin njerëzit edhe tillë seriozisht. Edhe një herë, duhet të edhe një herë. Në zgjedhje të ardhshme do hyet. Se parti politike do të futesh për zgjedhje. Po pa dakord, tash ti kërkosh zgjedhje, a them dhe edhe në to kushte, kur si shumë bëra akoma zgjedhje partisë, janë ngjistur ne tani po rindërtojmë strukturat ta dim kush është partia demokratike? Një sekondë, edhe ky problem është e dyta. E dyta. Zgjedhjet i përcaktohen kushtetuta, nuk përcaktohen asnjë është me shnet partia demokratike. Ne jemi në një situatë specifike e parë, nuk jemi në një situatë normale. Lulzim Basha e ka marrë dënimin politik në opinion publik për 2019-ën, siç takon ta merrte bashkë me ata që ishin bashkëpërgjigjës. Unë s'kam qenë. Po çfarë që nuk përgjigjës, do më ja prisin timin, patjetër. Ktu çështja është, ata që dorëzojnë zonën regjimin ishin këta. Dhe nuk, jo vetëm se rrezuar regjimin, por rrezuam veten e vet. Tani çështja është do vim 2025-ën. Si do vim 2025-ën? Në këtë gjendje që jemi, do vim dy formacione. Apo jo? Po. Ashtu. Mund të vetë tre, a? Se zoti Meda duket se po vazhdon punën me vet. Tre formacione. Po. Dakor? Nga opozita po flas. Po mund të jetë pesë, Partia e Vogël nuk e dim çfarë do bëj. Mund dalin ata bashkë me një tjetrin larg të dy kampeve. Gjithë hapësirë që po i lëni ju, po nuk është një çudi kjo. Gjithë hapësirë që po i lëni ju. Mund të dalin edhe katër. Tani, këtu në kushtet që jemi, një parti demokratike nuk del dot zgjedhje me këta faktor që janë sot. Këtu ta ndajnë mendin të gjithë. Atëherë pse vazhdojnë me këtë ide? Po jo po kështu bashkimi. Jo, ato ata po e vazhdojnë. Ne s'kemi kërkuar bashkimin. Jo, edhe nga ju, edhe nga. Edhe një herë. Po ti para çere kore 10 minutash, thënë që nuk po e kërkojmë Selin Blu, se nuk duhet ta provokojmë. Jo, nuk kam për bashkimin. Kam përshtypjen që nuk e keni qartë që ti forcë është nuk e përfundimtar. Nuk e, edhe një nuk ju më ndarja, po padyshim. Ore ndarja është e qartë që nda 18 orë me rezolut. Ka rezolut për ndarje nga Sali Berisha. Dhe tu problemi është se këta që po shkojnë atje nuk kanë një ndarje ideologjike me Lul Bashën apo me mua. Bile nuk po jam dot asnjë kontribut, pse ti përmend atë çështje të parë? Se un kur them që nuk kam frikë nga gara,
do dal nesër para njerëzve për kërku votën për këto çështje. As për Lul Bashën, as për Sali Berishën, as për vete, se jam burri mirë. Sa ata nuk e din, për çfarë jam burri mirë, për çfarë jam burri keq. Problemi është, a do ketë një agent politike këtu? Unë ajo që shikoj është rithemelimi, nuk ka asnjë agent përveç qetësisë shpirtërore Sali Berishës, duhet të marrë prapë dot që nuk e merr dot. Dhe Sali Berisha e di shumë mirë. Po nuk e merr dot, sepse ka dhe problem për shëndora shumë hatë që po të hyjmë ku bëhen 18-torit, 11-torit, janë bërë gabime që unë i kam të në qynë atë ko, që i kanë shkelur procedurët, e thirës ku vëndit. Përveç më lejës firme, të gjitha tjetë i kanë bërë për sprapti dhe prandaj gjykata e pejtë e këtë mbrapsh. Se i dorëzuan firmat aty ku nuk e njiftë statutin dhe i kanë shkelë statutin. Dhe Berisha e di shumë mirë këtë çështje. E dyta, nuk ka Parti Demokratike e cila të konfliktohet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak Sali Berishës që edhe sikur ta marri partit. E zë miku Lul Bashën sot? E iku. Ja, kënaqë Sali Berisha me ata 200-300 mijë vota që ka. Do të ikim. Ikim gjithë me letë ta marrin. Çfarë zgjesh do fiton? Nuk fiton do zgjedhje. Sepse i ke humbur në 2013-ën, prandaj ndrohet ekipi. Prandaj bëhet rifreskimi i elitave të partisë. Puna është rifreskimi i elitave, u bë keq 2017-ën, bie s'u bë fare. 2021-shin nuk u bë. Sepse nuk u mbajt përgjithësi për 2021-shin për 2019-ën. Sot është testi Lulzim Bashkë dhe ne tjerëve për të këto gjëra që kemi bërë keq nuk duhet ndodhin më në Partinë Demokratike. Sepse po dolëm me një dosjeli, do marrim një rezultat. Asnjëra nga pal nga këto pal Elvin i dashur, po, nuk ka synim për të fituar zgjedhjet. Sot si flasim, se cila pa nuk fiton Basha, veç e veç. As Sali Berisha, as është tjetër gjë ti mos i fitosh dot, dhe është tjetër gjë që ti mos futesh në gar për të fituar. Po nuk është, për shemb, praktikisht. Ti do futesh gar për të marrë sa më shumë vota. Sa të di populli besoj sa vota merr ti, se nuk i kam unë votat dorë. Atë merr Lul Bashën që e keni në parti dhe me siguri me njëri tjetrin ju e dini, po është tjetër gjë. Luli i mjafton paktën edhe një 4 vjet tjetër që të jetë një parti e vogël. Të jetë një parti e vogël dhe të mund të ndërtoj një loj filozofie, politike, një loj portreti, një loj figure, tjere, tjere. Për shkak se e di shumë mirë. Ti po thua dhe 6 vjetë, pra, dërë 2025-ën, plus 4 tjetë. Nuk e dim që janë raportet elektorale, se voltore gjysma njëzve një ka një. Pjesa tjetër, pjesa tjetër, dhe ju praktikisht, po them ju se me që ju jeni atje në parti, pjesa tjetër, është e cila ajo që ose është me Berishën e cili s'ka asnjë tartme në këtë jetë. Jo, është në rënje të fortë elektorale. Po s'ka, nuk mund të ketë asnjë, s'është një popull idiot ai që të votojë për Sali Berishën. Dhe e dyta janë pjesa fluide që ju i keni lënë derën hapur. Hajde po deshe, ik po deshe. Sa e burgë. Po bashkë po deshe, hajde po deshe, ik po deshe. Unë ashtu do të hajde. Ju kshu i keni partinë. Ju keni lënë një derë nga mbrapa shtëpisë, i thoni, hajdeni natën ikni ditën. Një sekond. Kush i ka penguar? Tani, po ja pra, ja, e këtë që thua. Ka lidhje me këtë, puna është ti ftosh ti se ti u riktheve. Ja ftuar ti. E para punës një, edhe një. Po kush më përveç? Mua më shkova, një sekond. Shiko. Deputetët, kush i kanë zgjedhur? Përveç kthimit tënd, që sigurisht është kthim cilësor. Apo Bardhi. Që është kthim cilësor. Bardhi, po themi, ka dielli. Po. Po shkruaj për të parë. Po ashtu, më shiko okay. Për të parë. Ka pa mundje fizikisht në kryesi. Okay. Është jashtë. Shumë mirë, në rregull, pra sigurisht jeni dy kthime cilësore patjetër. Po të dy ju, u jam shumë i sigurt bile jo thellë, por shumë sipër në sipërfaqe, e keni vëmendjen e shtuar ndaj çdo lloj veprimi që mund të bëjë Zoti Basha. Është kështu apo? Natyrisht, patjetër. Bravo. Pra ideja është ajo që thot Progu, sepse nuk ka sinjale të qarta nga Partia Demokratike dhe nga Zoti Basha që po hapen dyert përkundrazi dhe mënyra se u kthej. Gjithë e dinim që Zoti Basha do kthej. Dhe një parë mënyrë nuk... Fakt nuk ishte kush tjetër. Dhe nuk ishte pse mos këtheje. Dhe nuk ishte kush të drejton të tjetër këtë partit. Po, po, dakor, dakor. Jam dakor. Po mënyrë se si e u këthuja Zoti Kulluri. Ishte... Pse duhet këthejesh natën, mes natës, me shere në ora 3, kërsno deputetet, thire Bardhin, ajde këtu, shkeli syrin, 5-6 veta, këthejemi në... Ideja është, nëse do të këthejesh realisht, dhe Zoti Basha është në moshën politike dhe biologike që të rikthehet, nuk është Sali Berisha, ti duhet kthehesh me, jo vetëm me një mendje tjetër, por edhe me një sjellje tjetër. Dhe kjo sjellje tem, ti jemi sinqert me ty, unë nuk e kam parë tek Zoti Basha. Ndoshta vjen nga kompleksiteti i situatës, nga kompleksiteti që ai ka për të shkuar. Akoma ligjore janë. Ka edhe komplekset e veta, ma duhet pranuar. Megjithatë, nuk vjen një, dakor me dakor, po ti kur je, ti kur futesh politikë, nuk kemi një rekafsh politike. Në sensin ju e kuptoni çfarë duhet. E kuptoj. Atëherë, pse fola tash këtu ka dy elemente. Ne kemi vetëm dy mundësi që të marrim. Nuk ka më burse edhe.
Do të thonë po deshe, po deshe ik, po deshe ajde. Jo, pra jo, ajde. Jo, s'është parti kjo pastaj, nuk është parti kjo. Po se një parti do të thotë që të jetë një turm. Jo, më jo, nuk po flas. Nuk do të thotë fare që të jetë turm. Partia prandaj është parti sepse është ndalluar nga turmat dhe ka nocionet e veta, ka ligjet e veta. Dasha ka takuar ka shumë njerëz. Në faqe të ke sigur. Po nuk mund të të lë njerëj në gjithë botën. Sa më demokratike është bota, aq më pak klan dhe klik është partia. Në kohën që e ke klik dhe klan, nuk ke që kërkon, nuk ke që kërkon një partije. Nëse s'ka institucione partije, institucionet janë regulorja, norma, statuti, dera e mbyllur, selia. Partia demokratike s'ka seli. Të gjitha, po, sigurisht. Të gjitha këto përbëjnë atë që e mbyllin si institucion, si një kuti që shteti e ka gati të funksionojnë mbi këtë kuti. Ju se keni kuti. Okej. Më një herë përgjigje e kullorit pas publicitetit. Rikthehemi live në Real Story, kulluri, ju janë të prema ju. Atëherë, Frok, është shumë korrekt ajo që ju kërkoni me drejtësi ndaj çdo partie politike. 2025 apo vjen, kemi gati një vit e 3-4 muaj kohë derisa këto fushata. Do supozojmë janar 2025 fillon dhe ne po përgatitemi, qofi pa me organizative, qofi pa me politike. Ktu ka vetëm një rrugë për të qenë kompetitiv si e dashme. Të kesh një ekip më të mirë se të tjerët, ekip elektoral, pra lista deputetësh më të mira, më përfaqësuese, dhe të kesh një program të qartë politik. Në këtë aspekt ne jemi në periud pune që është një provë në cilën në ka vënd, pa tjetër opinioni publik dhe kemi vënd vetën tonë. Nëse ne nuk dalim me kandidat më me integritet, më të mirë, me integritet politik, plas, jo personal, dhe nuk dalim me një program të qartë politik, pa tjetër që nuk do të marim rezultatin që presim. Nëse do t'i bëjmë mirë këto të dyja, ideale nuk ka kur, pa tjetër që partia demokratike do rritet, nuk do mbetet më një parti e vogël siç është sot, sepse ka dhe i problem. Këta 11 deputet, ose kjo votë që sot, është dhe pasojë e konjunkturës grupit elektoral. Nuk është votë në kuptimin e drejtë fjalës. Për shembull, unë po ju demontoj edhe një të pavërtet madhe. Thonë Sali Berisha ka 5000 vota. Nuk ka 5000 vota. Kjo është një gënjeshtër. Jo, unë se kam thënë kur, po. Jo, thonë këta më foltore. Kjo është një gënjeshtër e madhe sa një elefant. Koalicioni ka marrë 5000 vota dhe kandidatët. Po vota në Këshillin Bashkiake kanë 250.000. Dhe mos harroni gjë, që Partia Demokratike nuk ka pasur kandidat të 50 bashki, të cilët natyrisht do votoheshin. Sepse ti ke agron ka planin që për pak mundi Ramët e Berishën bashkë. Apo ja? Ti ke në Shkodër, që Mar Bushati ka marrë 6500 vota para një vitë gjysëm. Sot do dilte dhe më mirë me këtë rezultat dobët bashkë pa i, se vota lëviz brenda djatës. Ne në Dibër kemi dalë të dytët në 2000, në 6 mars. Sepse bashkë me LSI-n, Sali Berisha mori 20 vota më shumë. Pra, nuk kemi pasur një test elektoral të vërtet në 14 maj. Por, a janë këto vota më shumë se votat e PS-s? Kjo është pikpyetja. Kjo është çështja për 2025. Shiko, jo mendim, po pak të netër teoria politike këtë demonton, si thua. Në parti ndodh që po filloj rënja, nuk ka rrugë dy kalimshe. Do me thënë, në parti rënja është rënje, deri në eliminimin e partisë, dhe nuk ka këthim pas. Nuk mund të jesh një parti që shkon drejt zhdukes, si shpëndot për dhe rikëthesh. Eshtë të pa mundë. Zhduke nuk ka, se po të ndesh votat, falëbosia ka marë 6.000. Ne jemi sot të një parti... Zhdukes keme. 5.000 dhe 100.000. Dhe ne kemi sot një parti të vogël që quhet parti e bashkës. Po ti po këtu që janë në rënje? Nuk mund të bëhet me madhe se sa sot. Nuk mund të ndodhë. Pse? Po nuk mund të ndodhë, të thash që ka, ajde të shpjegojmë, na duhet shumë kohë për të shpjeguar në eksperienca, në teorira, e tjere, ka pasur partira shumë të mëdha, pas luftës parë botërore, dhe pas luftës dytë botërore, të cilat kanë luajtur fatet e kombeve, po ka filluar rënja, dhe kur nuk janë këthyrë më, sepse partit... Ka rënë edhe dhe demokracia, ka rënë partia Finit dhe shkëngit nga 4% ka quar Gjorgja Meloni ka quar 20%. Nuk mori pa, aty ishe. Ishin aty me 4%. Jo pra. Ka qenë aty me 4%. Po jo pra. Jo pra, nuk është ashtu. Ka qenë me 4, ma. Po jo pra, ishë partia elitare, po nuk ishte partia Finit. Ajo partia, pa jo partia, pra, qanë dyshe, kjo mori një infrakcion dhe qoja... Do të ashtu, tu pasaj... Lega Nord, mësa ishte me Umberto Bossin, 8%, që e qoj 23%. Ku e ke pasogus? Po ku e ke në demokracinë? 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 Ku e ke në demokracinë?
Ku ishte para? Po nuk asnjëherë nuk e humbi, nuk e humbi rolin drejtues të opozitës. Asnjëherë. Po sepse shoqëria një asnjëherë nuk e humbi rolin drejtues. Kurse pasoku iku pasoku mbaron. Ne po themi e ke omisionin e kaq. Sot është edhe po. Ne po themi shoqëritë me lirin po shkon poshtë. Shoqëria është vitale. Dhe nuk merret më me mbeturinat që kanë pas. Një sekond. Do do ta bëra rasta, do të ketë opozitë fare te. Nuk kuptoj. Nuk kuptoj se çfarë po them. Nuk do të ketë më opozitë. Thot për PD-n. Nuk po PD-n, se nuk ka opozitë. E PD-ja s'ka monopolin e opozitës, por se e keni keq këtë gjë, e keni staliniste. E keni shumë të rëndë. Po çfarë lidhje ka kjo me s'po kuptoj? E keni të rëndë që nëse s'ka PD, s'ka opozitë. Jo, këtë këtë opozitë. Po kush opozita tjetër? Këtë opozitë, këtë majorancë bën vet një popull që quhet populli shqiptar. Po. Dhe ky është një popull vital, si gjithë gjithë popujt e tjerë. Dhe nxjerr politikën e vet. Po. Dhe nxjerr politikanët e vetë, dhe nxjerr grupimet e veta, dhe nxjerr idetë e veta. Ne kemi një parti, ne kemi një parti. Po ne nga ku kemi asnjë nga marrë 30 vjeçare, Parti Demokratike. Jo, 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 për këtë nuk e kundërshtoj argumentin e Frovë, po dua ta shtoj një nuancë tjetër dhe pastaj përgjigju nëse mundesh. Sot për shkakun po shikoja, kishim ne në ABC 3-4 deputet të njëjtit krah apo krahu tjetër. Dhe pa përmendur emrin, se nuk dua sa unë njoh të gjithë, kam një zgjidhje. Ti e kupton që ka një vit qartë midis temi deputetëve që sot janë për krah temi zotit Basha. Po. Duken që janë një tjetër statur, duken që janë një tjetër formim, duken që kanë një tjetër qasje ndaj gjës në përgjithësi. Nuk rri në parlament, nuk. Po. Përmendje sot. Dakor. Po, pikërisht, më që përmendën këtë, po unë po e përmend një emër, Zojën Pampuri, e cila foli tha, ku ti duan këto pamje? Ç'a është kjo? Po e di ku e kam, e di ku është frika ime kullurish që Partia Demokratike me Zotin Basha të rikthyer ka frikë të jetë një parti ndryshe nga Partia Demokratike që pam sot në kuvend. Pra, kërkon të ndahet themi nga Berisha, nga Berishizmi, por nuk e përcjell këto mesazh poshtë tek njerëzit, poshtë tek baza e saj, sepse ndruan që baza është me Berishën, dhe mos ta mërzisim atë bazën. Ndërkohë, një sekond. Një sekond, ma le ta mbaroj, të lutem. Se nuk është një e kam formuluar disa herë, ti e di këtë ide që Partia Demokratike dhe Zoti Basha i rikthyer nuk duhet të kenë frikë të ndajnë jo nga Berisha, nga Berisha u ndan. Të ndajnë nga Berishizmi dhe ti drejtohen, mu ka pëlqyer shumë Zoti Beko kur tha në zgjedhjet në fushatën e 14 majit, kush do të votojë Sali Berishën, të mos më votojë mua, nuk e dua votën e tij. Dhe nuk e dhanë votën. Po ama një gjë është e sigurt, ato 15.000 vota që mori Zoti Beko, ajo është bërthama ku ti mund ngresh si shte vetë ato gjën tjetër. Po nuk e shok këtë në rangun e liderit lartë, që ta thotë këtë gjën. Thotë, e di se është puna, Partia Demokratike duhet ndahet nga Berisha dhe duhet ndahet nga Berishizmi. Sepse dhe vetë thimi i Zotit Basha, rikthimi i tij, reflektoi sërish doza të moderuara të Berishizmit. Atëherë, unë po të marr dy aspekte, por jo thjesht për të kundërshtuar një person. Po të marr dy aspekte. Dy gabime shumë të rënda të Partisë Demokratike janë në raport me parlamentin dhe me përfaqësimin, sovereteten popullor që e kam thënë mirë herë. Kur ne themi që në 31 mars do kemi identifikuar kandidat për deputet, është të zhbësh në mënyrë literale listat që janë bërë në 12 natës në vitin 2017. Pra, është e kundërta e asaj që ka ndodhur po me Lulzim Bashën. Tani, kur e bën keq të punën, themi e bën keq. Kur e bën mirë, duhet të themi që po e bën mirë. Apo, pra në momentin që ti gati një vit para zgjedhjeve, thua këta duhen kandidatët e mi për deputet, kjo duhet vlerësuar. Në qoftë se ne themi sot duhen listat hapura, jo të mbyllura, kjo duhet vlerësuar, por nuk mund të themi tani që çdo gjë që ndodh tu nuk bën. Çdo gjë që ndodh atje nuk bën, po çfarë bën këtë vend? Pra, kur unë them që jam kthyer në PD për një program politik, për një projekt politik, nuk jam kthyer për një karrige, se më komod kam qenë në Real Story. Apo, Bjes nuk kisha asnjë përgjegjësi përveç fjalës time. Sot do të bëj avokatin e partisë, që është barr e vështirë në këtë situatë. Të duhet kundërshtosh. Pse? Në princip në jetën tënde apo pse? Po marr nga pozicioni personal. Jo, nuk kam kundërshtuar asgjë që kam thënë. Asnjë ditë. Okay. Unë nuk kam tërhequr asgjë nga ato që kam thënë, nuk do të tërhiq kur. Se prandaj jam këtu që jam. Para si se mërziten ata foltorës, po u kalon. Me pak çaj, mali do kaloj. Ka një problem. Nëse ti zhbën ose bën të kundërt asaj që ke bërë, do të themi që po e bën mirë. Nëse ti në statut e ke, që vetëm familja natyrale është familja që ne njohim, po doja nuk e ka shkuar kur. Kjo duhet të thënë, problemi është ne nuk po e zbërthejmë dot akoma mesazhin në publik. Tu jam dakord. Dhe kjo bie mbi mua të parë që jam sekretar marrë në publikun. Se besoj, nuk e besoj. Jo, një sekond. Jo, se s'kemi nis akoma takimet. Për shembull, ti e di që unë antar i koalicionit për familjes?
unë e di që ti e pro familjes. Jo, antarë i koalicionit, Makil Pano, me shumë personalitet tjera të sferës religionit në Shqipëri. Pse? E kam bindi këtë punë, dhe është vënë në statutin shtatorit, e shkruar për herë të parë statutin e PD-s. Çështja pronë, është artikuluar më qartë se kur në statutin e PD-s, që për ne është gangren sociale, ekonomike e historike. A duhet dalim qartë për dekomunizimin dhe për rishikimin e historisë. E kemi bërë në mënyrë sporadike, bile se kemi bërë keq. Partia Demokratike, çështën e dekomunizimit e ka bërë shumë keq. Ka ardhur koha për qartësi. Ta tregojmë se si do të bëjmë të punë. Unë ditën e parë kam thënë të gjithë jemi në një provim se si do të shkojmë drejt në 2025-s. Jemi vetëm në 2 muaj dhe në kushtet të vështira. Sepse nëse unë them që ne duam nisat hapur, apo Erdi Bylybash thotë jo, duhet mbytur. Bashkë me Sali Berishën, të shumajtë e kamik, nuk ka lidhe personale të punë. Nuk ka lidhe, ka lidhe me konceptin si e shikoni. Nuk ka njerëz të vlefshëm në tek djatha, pa dyshim. Për fat mirë, se ka boll njerëz të vlefshëm, ndaj mund ta kenë gabim çështën e Berishës, kjo është çështje tjetër. Por, kur ne themi duam lista të hapura, dhe ta thonë duam lista të mbyllura, frok, nuk ke lirë të bësh politik siç duhet bësh, sepse ke një rezistencë nga krau tjetër, që patjetër që i krijon një dizamantaj të djathtës në tërsin e vetë, kryon një kakofoni. E listat e hapura pra, i keni parullat populiste. Nuk i keni parullat populiste. E zëmë se ti do ishe... E zëmë se... Pse duen? Pse duen listat... As kush nuk e din këtë vënd, as në bot nuk e di kush se pse duen listat e hapura. Sepse ka një bot të tërë që nuk i përdor listat e hapura. Shumë mirë. Fate, pësi shumë mirë, po është një bot që shumë herë ma e mirë se përdoja. Listat e hapura në gjë nuk po them se është gjë. Po ti po thosh që duhet të kemi modelin e kryetarit për të sipërfaqëruar të deputetët. Po nuk është ndaj. Nuk është shpëtimtarja. Jo, jo. Është themeli i suverenitetit popullor. Jo, mund të jeshën deputetët. Dakor, vetëm ka. Ka gjë. Se mund të vendosi Edi Rama, Lul Basha, Sali Berisha deputet prap. Kta do ti. Unë jam ku në kësaj. Unë dua që ta vendosi vota njerëzve. Vetëm ka një gjë. Ti do që ti vendosi ta tre. Nuk dua, nuk po thua se dua, unë nuk jam në parti. Atë dashkë Berishisme. Nuk jam në parti. Atë dashkë Berishisme. Jo, unë do të shojbi, mos u kap tani me detaje. Unë do të tani, po shojbi. Po shojmë me njerëz që i ri vendos parlamentin. Ai dini se janë listat e hapura. Ai dini se janë listat. Po di shumë më, kush votot më shumë në parlament? Listat e hapura se një botë është shumë e vjetër këtu në këtë rrugë, edhe është tër bota që nuk i ka dashur, herë i ka dashur, herë si ka dashur, dikush i ka dashur, sipas psikologjisë nivelit demokratike të mbyllur hapura këtu. Pjekurisë së shoqërisë, pjekurisë së partisë, etj. Atëherë si e ndalon ti se kot që më sa si e ndalon ti një të fort, si e ndalon ti një kriminal, si e ndalon ti një X e Y që të futet në një garë me lisat hapura, edhe ti mund të gjithë. Ti mund të gjithë burrat e mirë, gjithë intelektualët, që nuk e si? A ke ligj për dekriminalizimin? Po e kem, a e ke. Hajde bëjmë vetingun, ja, e ke propozimin tjetër. Ta bëjmë bashkë me vetingun politik. Bëjmë vetingun për politikën. Atëherë shumë burra, atëherë. Dakor. Atëherë dy teza të rëndësishme që ka përmendur zoti Basha është listat e hapura, apo jo? Po, dhe ndryshimi kushtetues 2008-s. Një sekond. Dhe po flasim për ndryshimin kushtetues, kërkojnë votat e Berishës. Nuk i bëni dot. Se Basha çu këtu kur Basha del e thon duk kushtetues 3. Kush e ti që kërkon kushtetutën e re? Që ke po kush je mos e ke 11 ndrymtar kod. Atë nuk duhet të flasim më që ka 11 vota ti në shtëpi. Po bravo, nuk flet. Të mbyllet partia. Jo. Po çfarë? Nuk flet në ajër. Po ja ta them unë si. Pse që kanë ajër? Sepse po në ajër pra është se ka vetëm 11 deputet, nuk mund të kërkosh ti ndryshime kushtetuese. Kush je ti? Si? Kush je ti që kërkon? Kush amon? Po. Kush je ti? Se kuptoj çfarë logjike. Ora së tri. E di kush e kërkon ndryshimet kushtetuese? Vetëm Edi Rama. Jo, jo. Po patjetër. Pastaj si ka votat? Po kush është ky me 78 vota? Një sekund, po pse duhet të ndrosh kushtetutën? Se jo më kat, jo. Pse duhet të ndrosh kushtetutën? Se është kushtetut mizerabël. Kur jemi ka bërë ky ministri, me politika ka rregulla. Politika ka rregulla, kërkon ai që ka vota, kërkon ai që imponohet me votat. Nëse ja pa ta themun një sekond, çfarë mund të bëj zoti Basha? Dhe pse këtë nuk e dëgjojmë ne? Dhe pse pastaj këtu shtohen zërat për pazar? Pse zoti, ja një sekond ta themon. Zoti Basha sot ka 11 deputet. Nuk e di plus veten e tij apo 11 janë. 11 janë total. Dhe sot zoti Basha ka armën e fortë që të kërkojë gjëra në reformën zgjedhore. Pse? Sepse votat e zotit Basha mjaftojnë vetëm për të bërë reformën zgjedhore. Dhe zoti Basha duhet dali dhe të thotë në komisionin zgjedhor ku ne kemi bashkëkryetarin dhe kemi 11 vota tona në dispozicion për ta bërë reformën, atëherë ne kërkojmë 1, 2, 3, ose nuk do t'i keni vota tona. Pa tjetër. E kemi dëgjuar këta? Po kjo është sensi, ma. Jo, ku është? Jo, po se kemi dëgjuar. Nuk e kemi dëgjuar fare. Zoti Basha thotë,
vetingun politik. Do të bashkë ato duk pushtetu 3. Po si do të bësh pushtetu në re? Votat e tua dhe të Ramës nuk e bëjnë dot. Tu ka një problem. Ti nëse ke votat që plus votat e majorancës, të bësh reformë kushtetuese ti po i thua po. Nuk të jap asnjë lloj konsensusi as për reformë zgjedhore nëse ne nuk ndryshojmë kushtetutën. Të lutem shumë. Atëherë do të themi një gjë. Kto nuk e bën dot. A ti vendosi kushte për reformën zgjedhore? Ta mbaroj. Ai thotë duhet vetingun e politikanëve. Po këta janë broshkulla. Janë prallla politike për të mbajtur rrotull ata njerëz të tjerë. Po janë broshkulla. Po jam tash. Okej. Tash mos. Dakor. Të ruajmë çiketikën. Broshkulla nuk është. Po ti ishe në anglisht do ishte bullshit. Do ishte edhe më keq. Broshkulla është më e pranueshme. Jo, më jo ndaj argumentave. Ja kam thënë kryeministrit, jam thënë Berishës, do ja them dhe Bashës, s'ka frikë ta them aty. Është broshkull, më. Është broshkull. Po jo, më jo, se politika ka rregulla. Ti sot ke 11 vota dhe imponohesh majorancës. Por ne kemi thënë do të votojmë nesër apo e kemi thënë 200 mijë? E cila nuk mund të pasojë me rregull më frot. Se ja ndalojnë amerikanët. Rrimë kushtun që kemi. Pikërisht pra, si thot Ramës, dua lista të hapura. Jo mos e thot, ha. Ai më qendrim vetë nuk i thot Ramës. Po jo, më duhet, do më duhet Ramës më, po se me reformën e dorë me ato dhe po. Po, po, në rregull. Kjo është politika konkrete. Atë politika konkrete është ti të mbash qendrime konkrete për çështje konkrete. Qëndrimi im është ky. Po një sekondë se nuk më një, po pse po opozita nuk i punon dot prezi. Reformën e dorë të shkon në pa. Nuk i punon dot. Pa kushte? Jo, nuk i punon dot. Si po se po vaj, se po dot. Nuk ka konsensus. Rama do të tri lista mbyllura. Ç'ti bësh? Më fal, se kjo që thoni ju si të kesh 11, si të kesh edhe një, më ta marrë unë atë se unë ulas. Ke rekomandimet e ose direkt edhe për zgjedhjet e fundit dhe për zgjedhjet e vitit 2020. Ta seroj qendrimin e PD-s. Po e seroj, po nuk ka lidhje me qendrimin puna, çfarë do bësh? Çfarë do bësh? Si do imponohesh? Do më dëgjosh ti mua. Po më patjetër. Atëherë, si të kesh 11, si të kesh 69 nuk imponohesh dot, se prap nuk ke as shumë të thjesht nuk ke. Në reformë zgjedhore, po, mëse nuk e bën dot reformën zgjedhore. Jo, jo, reformë zgjedhore, si ka nuk bien dakord dhe nuk ka reformë zgjedhore. Diktoti, kjo është kjo opsion nuk ka ndryshime. Nuk duhet me ditë as për ose për Odin, as për Lulbashën, as për Salimrisht, as për... Po qojë në të pikë, pra. Po, se në të pikë do t'i thush njerëz që të janë partijë e puna, më se Lindita Nikola vën zigzage, një një po erdhi, një një Aliben. Ta ndaj me në Rama herë. Kur e ka ndarë? Vetëm Aliben ka njohur. Kur e ka njohur? Po patjetër, deri tani po. Sot është përmbledhja para. Deri tani po. Atëre. Do të thonë po. Po kur jeni kur jeni ai sekond, po po i pyetëm raportet. Dgjoj, nëse një parti nuk vë në vi listat e hapura të mbyllura kushte objektivat tuaj. Pse i thoni publikut se duhet të jetoj kjo parti? Çaj duhet publikut kjo parti? Ju kur si jeni në gjendje të bësh qoftë edhe një nga objektivat e tuaja. Pse i ankohesh publikut më burr? Pse publiku nuk është për të ankuar partia? Është publiku për të shpresuar për një politikë të re të partisë. Po pse i thoni publikut? Pse e thoni? Kush po i ankohet? Po jo, më këtu kjo është një tribunë ku po ankohemi. Është i kam dëgjuar. I kam dëgjuar që ne politikë po ankohemi ne, thotë. Nuk ankohet sa dush, us po ankohem. Jo mos si kush po nuk çfarë puna ti djosh ankesat tona. Këto do të rrogu. Po pra, po pse do të për listën mbyllur nuk e marr. Po pse do të votoj? Pse do të votoj ky popull ju si Çaraman, që s'nal në Lindita, s'nal në Hasani, s'nal në Petriti e bla. Unë kam isha kohë, unë ruaj etikën. Çfarë parti është kjo? Kështu fillon tash me Çaraman e kështu, pastaj ta lëm, ta marrim regjistrin e bisedës. Po pse është fjalë keqe fjala Çaraman, është fjala më e mirë që mund të përdoren në rast. Ti vetë Çaraman. Ora unë nuk jam, ora shiko, ti vetë shiko çfarë parti jeni. Ju jeni parti e dhunshme. Ti më thu mua, ti po ti do të pyesh një parti të tërë dhunshme apo? Po vërtet, pse vërtet? Po ç'është kjo si jam? Unë jam në një panel, unë jam në një panel mendimi, në një panel gazetarët ti je përfaqësues i partisë. Ti më thu mua, ti je partia. Mendim është kjo. Unë nuk jam parti i dashur. Fjala Çaraman nuk është mendim. Kam qenë themelues asaj partie. Po shumë mirë. Dhe më vjen të merr si keq kulçallumi pas kam qenë. Vjen rran. Po ç'është problemi jot? Unë nuk mendoj se është problemi, po do të them që mbajeni atë lumë që keni, mbaj Çaraman Allah që keni, mbajnë ato qurra që keni, edhe mos e hepni popullit, mos e hepni popullit shqiptar. Se populli shqiptar, ju ka parë, e keni djeg, e keni shkatruar, e keni fyër, e keni vjedhur, e keni vjedhur të gjithë mërë. Ore, Edhin, të gjithë në PD, të PD e Agogës, të PD e Madhe, jeni vjedhës të pasurisë publike. Më dëgjon mua, vjedhës të pasurisë publike. Të gjithë të partitë demokratike. Kush? Të gjithë të partitë demokratike. Po të gjithë. Po kush? Po të gjithë. Po më thua emrat. Emrat si nuk i di. Po drejtësia është përgjegjësi personale, mos thotë se kjo që ka partia.
Po e dini çfarë sigurimi ka Amerika ndaj jush më? Si si? Ai dini çfarë kanë sigurisht? Ndaj kujt? Ai dini çfarë ka Europa ndaj jush më? Ndaj kujt? Ndaj gjithë Partisë Demokratike. Kush ta tha këtë? Sigurisht ta tha. Po ti je edhe demokrat, je feminist, po do të thotë për dënime kolektive? Ç'a nuk kupton me fjalën? Për dënime kolektive po flete se po kuptoj. Po si ashtu thot Amerika dënime kolektive? Ore ju ka thënë Shtetet Bashkuara ka thënë, do dënoheni kolektivisht nëse rrini me një hajdut që ka vjedhur për ju dhe për vetë. Jo ka thënë. Do dënohen kolektivisht. Jo ka thënë. Po do zyrtare. Po ore ti tani shkove në parti, ti ishe kundër bashkës. Bashkë me mua të. Ti tani shkove në parti, kur shkove në parti? Si? Po ti mos merr përsipër me çfarë partia më horbur. Ti po merr përsipër çfarë ka analisti politik që thotë tu që ju keni defekte në Kosovë. Të shkiti biseda. Jo po i thu partisë, parti çfarë. Por e po jeni gjithaj tut më horbur. Po ta themun që jeni gjithaj tut. Sepse e keni marrë këtë nof. E keni marrë këtë nof. Keni vjedhur të gjithë në qeveri. Pse s'ne qeveri? Se së qëndruat në qeveri. Kujtë të thuaj duti? Bashkë, shiko, a i ke pas kryeministrë se Liberishin, kur ishe i funksionari i lartë. A i kishe kryeministrë. Unë kam përgjith. E gjithë kolona ka vjedhur. Frok, e gjithë kolona. Frok, frok, atë e. Po që shmerë frok. Ore, unë jam përfajsus i asaj gjë që e mbroj publikun tim sepse s'kam as një njën në jetën tim. Publikun të në kur të votohesh. Po shiko, nuk votohem. Unë se shkoj për të votuar. Kush deshi të vidhëte në përministri, bajti u votuar. Edhe një, frok qupi, po temi gjësot të dish. Do më lësh të gjatë sekretari për qëshim Ministrisë Mbrojtjes. Do më thënë jenë paketën, jenë paketën në hajduve. Ti bashkë me mikun ti marrë benimam. Jo, marrë, jo. Po, marrë, po. Po, këmë sortë të ti. Por, po. Po, këmë partija, po, se këmë sortë të ti. Jeni të tërë hajdut. Vetëm kështu mund të operoni për partijë. Po, fletë si një komunist shumë shumëllor, që ti bën luft plasash dhe bën dënime populore. Tani po fletë si arbenimam. Para ligjit, përgjithsinë se cilë ka individuale. Qa të të gjojmë, qa të të gjojmë. Jeni fundi botës, mërë. Po jeni fundi botës. Dhe gjojmë se ke u rejtje patologjike për dënë, për gjithë për jetë, për gjithë ju kam rejtje. Nuk ditë mbas debatin, për gjithë ju kam rejtje, sepse keni djegur Shqipërin. Jo për ti personalisht, për gjithë grupin të ujë, sepse keni djegur Shqipërin. Grupin të ujë qeveritarë, partijës politike, e tjera tjera. E keni djegur vendin disa e. Po mima si ka mos i 32 Dëgjojmë ne zënka, si s'ta falim dita, dëgjojmë brok për shkollatuja, pa që një dëgjojmë arse në shmendet. Po që më shmendet, ti më fletë kodrë? E keni djegur vendin dhe prapë i dili për para. Ju s'du t'i dili para publikut. Unë s'du t'i para publikut. Ju, partijet të më kërës, s'du t'i dili para publikut. Shkoni për doni. Shkoni se do t'i vjeni vota. Po e ke shumë gabim. E prapë unë s'du t'i mi gjë. Se rraja du gjëra një se u bëshur. Po, se do t'a mi. Përgjësia para ligjit, ta dish prok, është individuale në demokraci. Në diktaturë është kolektive. Po që mi thu këto leksionet klasë parë. Dike pra, me vjekë kezë unë dojë që i ti me ndonë se i thua leksion akademike. Të në klasës parë. Jo, kompletisht. Po ta le të marrën, të lasë të kise. Do të them. Kur u hap Shqipëria, na thonë një libër nga Amerika. Po bëj parti jo Qara Mane. Na thonë një Amerika. Bëj parti heroj. Ishte ky leksioni. Bëj një parti heroj. Do heroj të vjatë. Ja ishin. Do unë të votoj parë. Ishin citate të Gjorgj Washington. A do vish bësh heroj aty, me që kemi Qara Mane. Ishin citate të Gjorgj Washington. Hajde bëu heroj dhe zgjidhe. Përgjithësi. Po bëj roni mua sot se kanë. Po janë leksionet e 91-shit. Po le tash, po sipas mësuar që atë. Dhe i pasim su këtë demokratët. Ne s'kemi kërkuar, një sekond, ti 92-shit ke kërkuar dënimin e gjithë antarëve të Partisë Punës, jo. Ke dënuar atë që ka bërë krime. Ke kërkuar sigurimin e shtetit, ke kërkuar aparatin e dhunës. Unë kam kërkuar sekretarin e organizatës së partisë kishte kryetarin e partisë. Kryetari i partisë kishte kryetarin e partisë, morë. Kryetari i partisë. Nëse ke urrëtie patologjike po s'ka më kuaj, e nuk ka si problem. Jo, ja kështu do. Kështu do ta bëni partisë. Duke mbro. Unë të ndjen tani do mbrosh. Dhe kjo gjë e mirë. E urren e pa urren. Nuk është antar. Nuk është komunist sa Liberisha. Nuk e dëgjuar mua sot më pas anë sa kot. Çfarë? Thon, kjo qeveri po bën keq, po këto gjëra i ka bërë mirë. Ato thon ato i ka bërë keq. Po nuk je ti me peshorën me peshorën mirë se keq. Po mendim ti do mbrosh. Po demokrat i madh. Po ma lër mos je demokrat. Je themi Luzi. Je babai i demokracisë shqiptare po më bën. Ke mos me kandar, dilin me kandar në pazarin në pazarin e mirë se keq. Diç bëjnë ta. Tan si Nastradini. Unë jam me Dvin Kulluri. Po jeni vetë. Ti po je këta mënë të satje bëshdo. Kërsa unë jam së gëllba dhe kjo është vërësore. Falem dërët mi gullurin dhe frogë qupit. Si mund dili parë mundi? Gjithësësi dhe frogë të letë me pasionin e një pjesët mirë të temit atyre që t'i kure më shtetë në Partitë Demokratike dhe nuk duan që ajo të vazhdoj rrugën e rënimit dhe realisht gjithë në shpesojmë që t'ket një ringritje të saj. Aqë më tepër kur gjëra tashmë janë qarta, e dim kush është mazhoransa se ka 11 vjetë, e dim dhe Sali Berishën se ka 33 vjetë, shojmë që ka do bëllu Lulzim Basha me Partitë Demokratike kësa e radhe. Rizori këthej sërish të hënën në orate, dhe atërë nga Mosovë Lbala në të mirë.
kemi dy parti sot, një PD të regjistruar në gjykat, në një të paregjistruar askund. Në rezultat asnjëra nga pal nga këto pal e vini dashur, pa, nuk ka sinim për të fituar zgjedhjet. I gjithë problemi është obsesioni psikologjik i Zotit Berisha me siglën e PD-s, ne dimë shumë mirë. Kjo është pika fundore e PD-s ose e hallit që ka PD. Ai është një parti, një grumbull njerëzish të dëshpëruar që prej fillimit. Nëse do të shkojmë sot te ky skenar, do kërkohet një 8 janar i dytë. Të ndodhi sepse Sali Berisha e di shpinën e vet. Sali Berisha dhe 1 janar e dinë kryeministrin shpinën e vet. Luli i mjafton paktën edhe një 4 vjet tjetër që të jetë një parti e vogël. Të jetë një parti e vogël dhe të mund të ndërtoj një lloj filozofie. Nuk mund të jesh antar i dy kryesive. Se ky është problemi këtyre që thon bënde viktime, viktimizohen, na kanë përshtuar. Ti ke ikur vet. Jan pjesa fluide që ju i keni lënë derën hapur. Hajde po deshe, ik po deshe. Ju kështu i keni partinë. Ju keni lënë një derë nga mbrapa shtëpisë, i thoni, hajdeni natën, ikni ditën.